Shonda një lajmë që ka qarkulluar ditës së sotme dhe të rrojshëm mja vëmendin e medjave, pasi policia Tiranës ka arrestuar një ruse dhe një ukrajinase të cilat shfrytëzonin 11 vajza për prostitucion. Madje, si pas informacioneve, është zbuluar se një prej vajzave të rekrutuara nga dy tutoret kanë qënë ato që kanë dhënë dhe informacionin. Por me Besar Bajraktarin do zbulojm pak më shumë rreth këtij lajmi, pra mund të quhen eskorta këto vajza, mund të quhen punëtore seksi, prostituta, nuk e di, ky numër i 11 vajzave të huaja, mbas është numri më i madh i këtyre vajzave që si thua ka rënë në rrjetën e policisë së Tiranës, besi na e pak më shumë informacion për këtë aksion. Drini, përshëndetje, e vërtet 11 vajzat e cilat janë proceduar nga ana e policisë, mund të konsiderohet një nga numrat më të lartë që policia ka mundur të procedojë dhe të vërë nën hetim në kuadër të një operacioni, mirë po ky nuk është i vetmi numër pasi përgjatë gjithë vitit ka patur sigurisht edhe të dhënat e tjera për shtetasa të huaja të cilat vinë në Shqipëri dhe ofrojnë shërbime seksuale kundrejt pagesës. Për sa i përket operacionit të fundit, kanë qenë dy shtetaset, njëra 37 vjeç dhe tjetra 27 vjeç nga Ukraina dhe nga Rusia, të cilat koordinonin punën dhe shfrytëzonin 11 vajzat për prostitucion. Fillimisht gjendeshin në rrjetet sociale dhe pasi vinin në Shqipëri më pas, akomodoheshin në zona të ndryshme të kryeqytetit dhe po ashtu ofronin shërbime seksuale kundrejt pagesës. Rasti konkret është identifikuar dhe është zbuluar nga ana e policisë së kryeqytetit, ka qenë sektori për hetimin e trafiqeve të paligjshme në policinë e Tiranës, të cilët në zonën e 21 dhjetorit në rrugën e Infrashit kanë mundur të zbulojnë dy vajzat tutore nga Rusia dhe Ukraina, të cilat ishin duke marrë parat nga vajzat të cilat dyshohet se i kishin përfituar nëpërmjet shërbimeve seksuale. Pas verifikimeve, policia bëri ndërhyrje zbulimin e të gjithë rrjetit. Po, vetëm ndërhyrje. Pra ishin dy shtetasë të huaja, le të themi, pra nga Rusia dhe Ukraina, që shfrytëzonin të rrjet, të këtyre vajzave që më shumë të gjendeshin online, pra si funksiononin këto rrjet, ato ishin në aplikacione, në faqet e internetit, pra si mund të gjendeshin ato? Po, drini, kryesisht të pak të në veprimtarja e paligjshme e prostitucionit në, sidomos në kryeqytet, organizohet dhe po ashtu praktikohet në përmjet e faqes online Escort Tirana, ashtu si që raportohet edhe nga ana e policisë, ku aty gjenden edhe klientet që më pas kontaktojnë edhe dy vajzat të cilat janë tutore, dhe ato të dyja më pas dërgonin klientet njërën prej 11 vajzave. Dyshohet se ky aktivitet në fakt ushtrohej prej disa muajsh dhe të gjitha vajzat që ofronin këtë aktivitet, pra shërbime seksuale kundrejt pagesës, ishin shtetase të huaja. Të paktën është dokumentuar nga ana e policisë. Është fenomen i viteve të fundit apo është shoqëruar më shumë edhe me zhvillimin, me do të themi rritjen e numrit qytetarëve, zmadhimit edhe të do të themi Tiranës si kryeqytet, nuk e di numrit madh të turistëve, çfarë mund të themi për këtë pjesë? Po, drini, policia argumenton që janë disa faktor, pa tjetër që rritja e numrit të personave të cilët vinë nga jashtë, të turisteve, po ashtu edhe të dëndësisë të popullsisë që është rritur në kryeqytet, ka patur një rritje të fenomenit krahasuar me vitet e shkuara. Sigurisht, gjatë 2-3 viteve të fundit, kanë qenë më të shpeshta dhe operacionet e policisë të Tiranës për të goditur këtë veprimtari të paligjshme, dhe vetëm gjatë këtij viti mund të themi që janë proceduar rreth 100 persona, gjysma atyre janë shtetase të huaja, në fakt që ishin pjesë e skemave apo pjesë e kësaj veprimtarie të paligjshme. Ndërsa personat të cilët ishin në krye apo të tutor të këtyre vajzave janë rreth 10 persona, kryesisht shtetase të huaja. Mirë, dakord, Best, falenderoj për këtë raportim.